Nga Jozefini te Gjesti, vim te marrëdhëniet Shqipëri-Kosovë. Tani, libri lapidar, po themi, për Kosovën, është ai që ka shkruar Shaban Murati, që ka ndruar jetë para disa muajve, dhe unë nuk e di që nëse dikush duhet të shkruaj për marrëdhëniet Shqipëri-Kosovë, për historikun, pa lexuar atë libër. Por ajo që më bën përshtypje është që tendenca për të krijuar kombin kosovar. E fundit ishte Nexhmedin Spahiu që tha që unë po të na sulmonte Shqipëria, është kështu sikur të thosh ti po sulmoj Skrapari Përmetin, do të thënë unë do marr pushkën e do vras do vras Skraparin. Do dalim kushurin përballë për po, do të po, çfarë po ndodh, si ka mundësi, sepse Zoti Topi, presidenti i Republikës, dihet në kompaninë Top Channel te Milaim Zeka te Top News, ka dhënë një deklaratë shumë të fortë, ku thënë është vepër e shërbimeve sekrete, gjithë kjo tendencë dhe nxitje në rrjetet sociale për të armiqësuar dhe për të futur në konflikt, për t'i ngatërruar, se ngatërrestari është është armiku numër 1 i shqiptarëve. Po, ngatërrestari, po. Ka thënë Gjergj Fishta atë, për t'i ngatërruar shqiptarët. Çfarë po ndodh? Unë kam një eksperiencë, thash, kam punuar 4 muaj në Kosovë dhe qëndrova atje në Prishtinë dhe vura re Në cilin vit? Vjet. Vjet? Dhe vura re edhe çfarë na bashkon dhe çfarë na ndan. Herë herë dhe unë isha në dilemë, thosha, po krijohet një identitet i ri kosovar, sepse nuk po themi dialektin e gjuhës, se dialekte ka edhe brenda fshatrave të zonat tona, jo më Po siç thoshte Kadareja, edhe edhe fshati me fshat dallohen edhe nga dollia, edhe nga nga folklori, edhe nga rrobat, po, edhe, nga kostumi. Edhe fshatrat tona që kanë lagje të tërë me mbiemra të veçantë. Edhe aty ndryshon. Fshati nga fshati. Po, por e vura re që sensi i humorit është krejt ndryshe. Unë isha opinionist bashkë me bashkëshorten e... Ti gjithmonë e thua puna jote kur ishe në Big Brother atje, si opinionist. Në televizionin Klan Kosova, isha opinionist me gazetaren e njohur të Kosovës dhe bashkëshorten e ish kryeministrit Ramush Haradinaj dhe fatmirësisht ajo vajzë ka jetuar dhe në Tiranë, ka jetuar dhe në Prishtinë dhe i thosha të lutem pse po qeshni? Edhe po bëjmë fore. Po çfarë është fore? Është hajgare. Po çfarë është hajgare? Po shaka bre shaka. Domethënë, këto lloj barriera gjuhësore fillojnë krijojnë edhe një lloj profili tjetër, sidomos kombet mendoj se dallohen edhe nga sensi i humorit. Pra, si e ndërton batutën, si e ndërton anekdotën. Dhe herë herë thosha unë, pse unë nuk po qesh? Pse unë nuk po e kuptoj? E para njëherë duhet të ishe aty vendas që të dije edhe personazhet me detaje, origjinat e gjithçka tjetër. Dhe ajo tjetra, mendoj se Kosova duke qenë shteti më i ri i i Europës, ka kërkuar me patjetër të krijojë dhe profilin e saj unik. Pra, ne jemi shqiptarë, por ne kërkojmë të jemi ndryshe nga Shqipëria, qoftë në politikëbërje, qoftë në biznes. Ti shiko rastin konkret që sa shpejt i numëron votat Kosova dhe sa ngadalë i vonon Shqipëria. Politika kosovare është më kurajoze. Sa sa qeveri kanë dhënë dorëheqje në Kosovë? Po nuk ka komb kosovar, Bledi. Komb kosovar, pastaj është debati, duhet t'i kthehemi debatit Qose Kadare, që ti e njeh shumë mirë. Gjithsesi, jam i sigurt që... Për ty, ka komb kosovar, Bledi? Akoma jo. Ato Ç'do me thënë akoma që ti e pret që të ketë? Ndoshta, ti e vëre se çfarë intensiteti ka marrë jeta, sidomos me teknologjinë. Do vijë një ditë që ne nuk do nxjerrim pashaportën nëpër aeroporte të Shqipërisë ose të Kosovës. Jo gishta, po do nxjerrim pashaportën e korporatës. Landi punon për Netflixin, Bledi punon për iPhone-in, pra nga shoqëritë kombe ne po kalojmë në shoqëritë e korporatave, sidomos ardhja e Donald Trumpit, e një biznesmeni e ka Megjithatë, a është tezë serbe kjo krijimi i kombit kosovar? Unë shpeshherë njerëzit më thonë jam islamofobik, por nuk jam i tillë. Mua më shqetëson për shembull qoftë në Shqipëri dhe në Kosovë ngritja e një numri të madh xhamish. E them këtë sepse Nuk janë në raport të drejtë me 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 numrin e besimtarëve. E para, ke ke fshatra të tërë ti ku ti mund të gjesh nga dy xhami, po nuk gjen dot një shkollë, një ambulancë në fshat dhe kjo është shqetësuese. Nuk kemi parë më tani priftërinj apo hoxhallarë që të shkojnë të të rregullojnë tjegullat e një çatie, shkolle apo shtëpie, apo të mbjellin një pemë. Pra, rolin e shkollës gradualisht po po e merr kleri fetar dhe kjo është shqetësuese. Dhe unë e shikoj te programi im se sa shumë i besojnë Fred Cakos, i cili i cili nuk e argumenton dot as shkencërisht dhe i them herë pas here, dje në darkë në orën një të natës, Xheku u sëmur dhe Xhekun nuk e çuan as në kishë se ishte mbyllur, nuk e çuan as në xhami se ishte mbyllur, hoxha dhe prifti po grisnin, nuk e sollën as te redaksia e rrethit katror, edhe ti zotrote Fred Cako po flije, po ku e çuan? E çuan te spitali që rri 24 orë, pra shkenca fle! Hoxha dhe prifti Po si ia bën ti me Alfred Çakon aty pastaj? Ne jemi të vërtetë, herë pas here jemi zënë dhe nuk kemi folur për kohë të gjatë, kemi pas dhe kërcënime, po po. Kërcënime, kërcënime të ka kërcënuar ai? Po po, dje botërisht. Por problemi është që tani palët janë zbutur dhe themi që debati le të le të vendosë publiku. Titulli Rrethi katror ti e ke dhënë? Jo, ishte Se edhe kjo Rrethi katror? Titulli im ishte Maskara. Maska, se ishte koha e pandemisë. Maska ra po Beni, Ben Blushi ish drejtori nuk e pranoi, kështu që i vuri titulli është produkti i Benit, pavarësisht se Si e kishe marrëdhënien me Ben Blushin, jam shumë kurioz. Deri para 3 muajsh shumë mirë, po tani jemi zënë edhe. Ore kur ishit atje në në shumë shumë korrekt. E po kjo po tani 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 nuk nuk vë në dyshim unë që Bledi jo, Mane Beni Beni solli kulturën e klikimeve në televizion dhe që atëherë fillon televizionet janë rrënuar. Kjo është dhe Beni, sidomos Beni nuk i takonte. As as ty nuk të takon qofse do rendesh pas klikimeve. Ne na duhet Na masakrove fare kështu. Klikimet le t'i marri Jozi me shpullën, se në fund të ditës e ke parasysh, është si është si puna e një kënge të bukur, se ti je familje muzikantësh dhe mbas 10 vjetësh ë ti nuk do dëgjosh atë këngë që vjet në parvjet në verë. E di ti dhe unë kush ishte hiti i verës? Jo, se mbaroi. Dyp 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 mbaroi. Pra ti dhe unë këndon këngën e Parashqevisë, këngën e Hotel California, Eagles, ndonjë këngë nga Tina Turner. E kam fjalën që edhe puna e klikimeve, ok, për momentin, po pastaj Ka nostalgji, ka. Mbas mbas 10 vjetësh, jo, ne na duhet debati thelbi, nuk na duan tani përputhet, e ke parasysh, Jo, ikmi më ti kujtove atë lavire. si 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 kolonë zanore të mitingut të Partisë Demokratike akoma Europsat e 87-s ti The Final Countdown. Edhe ata e vënë tani, ore, keni ndonjë këngë tjetër i thash, vini një këngë tjetër, 1987.